Montec, zdrgmi se. Po. Në Mosgaboj, do mund të them eksaktësisht datën, por në nëntor, ju keni deklaruar që se shpiti të shkoni në Kosovë. Po. Kur mund të shohim një vizitë në Kosovë? Ju folet për një dakordsi në parim mes qeverisë suaj dhe atë të zot Kurtit për ndërtimin e Kurudhës. Jo, jo. Ka ende çështje të mbretë? Jo, jo. Dakordsinë me pasur në parim në kohë. Un fola për një moment të sepse janë është një grup i përbashkët punë dhe ministrat tanë të infrastrukturës janë në komunikim të vazhdueshëm dhe fola për një diskutim të brendshëm dhe ne sot e kemi, domthonë sot kemi pas diskutimin për këtë, jemi informuar nga ministria për këtë qasje dhe për dakordsinë që ka midis palës tonë dhe palës në Prishtinë për të parë opsionin e kalimit nga Shkodra të Kurudhës në Malësia Gjakovës. Po, më falni, djesë. Jo, besoj se ka... Ti është përsiarim. Po, besoj se ka çështje shumë të ndjeshme, delikate që ju së bashku me homologën tuaj Kurti duhet ta... Unë di, në base, se s'du të bëhet tani një lajmë, po, unë di që për pak dit do jem vetë në Shkup për një takim rajonal që do bëhet atje, edhe unë shpresoj që do t'jetë kryeministri i Kosovës, nuk e di, a do vi, a s'do vi, se nuk e kam këtë informacion, po, besoj që do takohem, edhe nuk e kam realizuar vizitën atje aq shpejt sa unë mendoja në atë moment, po jo për shkaqe që lidhen me ndonjë problem në Prishtinë, por thjesht sepse kam pritur disa zhvillime që edhe kanë filluar të ndodhin si që keni ndjekur. Edhe pastaj do të shkoj për tjetër.